Aquí, Famon. Përshëndetje, Kevi, unë jam Lloç Çaçiri, pra dha që nuk e di në janë trikto. Sot kena me bo një Q&A. Nej! Loti! Po, dhe? Q&A. Ej! Po, Q&A, pyetje dhe përgjigje. Përgjigje? Aha, po, aha. Pyetje dhe përgjigje. Shqepi ka PDP. Vendosa me bo një Q&A se ka shumë pyetje që më keni bo, edhe s'ku mund një këthy Kevi individualisht. Kështu që më mirë me bëni video ku i adresoj Kate pyetjet. Më së pari po duam të përgjigjesh pyetjes sa vetë kia dhe ku jeton, siç thonë në një nga pyetjet më të kërkuara. Unë kam 17 vjet, në qeshori këmbo me 12 qeshor. Edhe jetoj në Gjilan. Nuk jetoj as në Zvicër, as në Gjermani, por jo jetoj në Gjilan, Kosovë. Kosovë. Çka ki listen? Listena. Çanta do blu. Kur ja vetë ato vetë rrenka një me mua valla. Që të e kon një dhomë, dvejtën, që të... Së di... Që e kon be? Om kanë adoptuve që me lepë me ty. A pëshe e kam pagu lisa me lepë me mua. Së po dokë, që më që nësi të dokë. Mjë Lisa është motra ime binjake. Ca ke, ma e madhja? Qysh? Ma modhja? Se ma modhja është poranë, se apo ku merdi qëtu. A një beqë një minut ti, kur që së bëhë, hajt. Te që ka që bukur, po shqo, operacionet të shumë të kirurgikale dhe plastike e kam bërë këtë masterpiece. Kusht ka frimzu me bo YouTube? Por me YouTube mirë na qysh më ti, po kote fundit, të mundon qitë vetë ja kom njësë me pëstu shumë a shumë. Po më fillem, kure kom njësë me pëstu, adhë tash halë frimzu në api YouTuber është Amerikan, a është Niga Higa, e poston skeqe, komedi, YouTuberi ma ka pak që existon. Pi shqiptarve, unë ka frymzu një farë Loti Shaqiri, a e ka një farë kanali anglisht, po ta që ka njësë me bo Shqip, edhe i bën shumë vetat të forta, tepër. Cilë konsendu e që gjithë nga përlo me Listen, edhe kemi bo ma shumë vlogs. Listen, me Listen, a? Me Listen i nga po gjak për kur gjë hesh, po së ngoj to dhe la për momentin, ama këna koma të vogël, shumë nga përlo. Jë nga përlo, pa në bashkë kështu vërstling, u gjujsh me njëri tjetrin. Të regoj të vërtetën, më sraj të shka, të regoj që gjak së më bo. Edhe vlog zë aja normalisht ka me bo sa ma shpesh. Edhe që ta që ka marrë diqka shumë special, interesant. Kështë që bëni një subscribe nëse se keni bo alo edhe pritni ju që t'jo, po jo vën tjetër ka marrë. Në të këthone herë familja me lo një tubën. A më keni thonë ma me lo një tubën herë? Jo, për këndra zi gjithë mund të këmë për kërë këmë thonë, hajde bënë ma shpejt video mos, e që biti po. Që? E? E? Mamin edhe babin e kam fonë si në matë majë, matë mlaj një tubë i kam. Si të mësë mamin. Cire serial të pëlqenë ma shumë? Seriali, unë nuk shuri shumë, pa seriali që më ka pëlqenë ma shumë të ikonë Stranger Things. Serial më të forë, s'kom po. Nisa dhe Fleshi, unë ka pëlqenë shumë, po vërë sezonën e pare këmë këshirë. A kime shku prapë në Zvicër? Po, si jo, kjo smet, si të pranora në fakultet. Mi pyte që të. 2 plus 2 is 4 minus 1, that's... That's free quick math! A dhe shumë për juve më kini vetën... A vjen këtu në që qytet, a vjen Prizren, a vjen Gjakov, a vjen qëtu, a vjen qëtu, a vjen Prishtin. Nësë shkën e kënë, unë ju lemro juve, edhe ta ne edhe në mëni me dojrë, në ajë përshëndetje qëpejtë. Shkojmë pak pyke nga Instagrami. Cili është motivi jëtë për video që i bënë në YouTube? Së që këmë të këllë më hertë, arsua pëse i bëjmë në këtë video, është që kam qef njerës të shqipit e të mija mu butë lumëtër edhe mu knoqë. Edhe po, adha është unë e knoqëna kur isho që tjerë të përknoqën për meje. Së tja përka për këptim. Edhe po është për YouTube money. A mund është me thonë që të fjalli, Agoni është magjistarë me i mirë se Loti. Kur nuk e thomë. Ama, e thash mëre? Jo, nuk e thash. Lista Shaqiri. Që për dëmër i kja. A po dënë akullore. E cilë youtuber i mësu me editu videot edhe kusht ka inspiru me fillu me editu videot që ka shmirë. Në nuk e kom bashkë një youtuber të cilën jam mësu me editu, po jam inspiru për plodve. Ma i sporë është një Sam Calder, cili bon videot travel matë forta që eksiston në YouTube. Ta një është një farë Gabriel, së më gëtot në bjemri, ta një është një farë Dom, ka plot. Amo për me... Me mësu që shme editu, e mësu për pilot faqeve ndryshme për ashtu dhe për YouTube e të këshirë tutorials. Ta në kur ta njështë me fillu pak si ka pak,
Tani fillon edhe vetëm i kriju do efekte të cilat i çan për videot tua. A ke probleme me një youtuber? Çfarë plan ke për të ardhmen? Kjo probleme me youtuber atjer nuk kam asnjë, sidomos shqiptar. Unë me kit folje, kit i kam shok, s'kam asnjë problem. A çfarë plan ke për të ardhmen? Unë s'po dung me shku shumë larg në të ardhmen, po qëllimi jam për çdash është që më shumë mu pranu në fakultet të mjekësisë. Që është dëshira jam për momentin, mu pranu në fakultet të mjekësisë. A bën me ditë pse herë anglisht, herë shqip videot? Nuk ka që i bëj herë shqip, herë anglisht videot, po e kom një kanal që i bëj anglisht videot, një kanal që i bëj shqip videot. Videot që i bëj anglisht është Loti Shaqiri, videot që i bëj shqip është Loti Vlogs, që ta shqip e shenë që ta shtu. A ki me bo një film? Une po du me bo, edhe kam me vazhdu me bo si filmat shkurt, si skeqe, se kam qef shumë me bo që ato, ama bash film, kështu në film, nësëm sigurt. Që ke qef më bo kër të rritesh? Jogo Bella Frut, se... Me tu vesh Kosova, kemi shku apet në Zvicër, a ku e tënë? Une se kom cek edhe ma herë në video, një tënë në Kosovë, në Gjilan, po kom shku në Zvicër, vesh për pushime pak. Cizën youtubera shqiptar që të pëlqenë mësë shumë të qoftë, gamer ose vlogger, çfarë do qoftë? Une me ju kaltu drejtën gamerat, hec nuk e këshyri. Një që kom nëse në kundrë, po nuk i para pëlqenë me këshyri videot, gaming. Sepse me këshyri ku mund shmi lujtë vetë, edhe vlogerat që më pëlqenë, kështu anglisht janë David Dobrik, është Sam Calder, ka dhe tjerë, po s'pun këtë momentin, po Shqip. Shqip as Shqip nuk ka shumë vlogera, një që më pëlqenë është një Rinor Tusha, pa nëjë se ta shketë përzin kanal, atëherë po bojnë vloga, herë po bojnë gaming, a ma që kjo ma shumë të i po bojnë veç vloga. Hidden Talent, po, I can juggle. Po, në gjënglimin e kom Hidden Talent. A të provojmë se modi se kom provu. First try. O mirë është dhe atë. Ja, majtë në shka pritë ka dhe. Falënderit. Që e njësë po video? Video në parë që e kumë bo për e të parë, ku në 2013-ën, diqka kumë për telefon, diqka së më këtohë bashmirë. Po kërë e kumë njësë kështu me po video, kështu, ku në 2015-ën, për shenë verorë, e kumë bo një video, qëka bënë ti kur t'eshi mërzitur verës, për shenë e kumë njësë me po video. O me e kumë marë sërëzisht, së du mos që dy vitë e kumë marë shumë sërëzisht, që atërë kumë bo veç hajtë. A ki pas femën ma nëjherë? Jo, ma herët s'këm pas. Ku e shë vetën mas 10 vitesh? Nëse mu më në thotë dëshira, unë e vetën mas 10 viteve e shë, si një student i mjekësis që e ka kryu e bachelorin, pibjen, që i këmë rritë diko një 1 milion subscriber, nëse mirë në halo me YouTube, shpresoj që po, dhe 10 jo be, halo herët me bo fëmi. Nëse nuk ku mujtë të mja lidhu t'juven, mjen shumë keq, nëse e bëjë edhe një video tjetër Q&A, do t'jë përfshi edhe pyjtjet tuaja. Pyjtjen që ma keni bo mas shumë ti, edhe nuk e di pse kjo kaq pyjtje kaq e kërkume, po është a ki femën. Po, kom. Edhe, nëse do në me ditë kush është, që e pëthirin telefon, se që t'ush ofre ko shpin, edhe vjenë. Alo zemrë, a ta vjen vështu, që në të bo një video? Po, a e bese, a be vështu ki me dojnë një dy sekunda? Hajt. Oj zemrë, a mujte, e rrë dhe. Shko. Ok, falem dhe shumë që keni shiku video, shpesoj që ka pëlqyri, që ka pëlqyri. Bo një like, komentoni poshtë që ka pëlqyri për videos. Nëse keni pa njerë kanalin, klikoni që të kanalin edhe shihemi në videon tjetër. Peace out.